Francesca, hai che fig microfono? Thank you. Buguri. Haide, tschoffen, tschi. Ciao. Love you, I love you, Biro. Ja, moin, wer tschüss? DJ-a. Kus. DJ. Kus ist gut. Zerka. Ah, Zerka. Chimi, nuk. Nuk kom, nuk kom në form, Chimi. Nuk kom, nuk kom në form, Chimi. Bam. Nuk kom në form, Chimi. Nuk kom, nuk kom në form, Chimi. Qa, qa ka ndohë me ty? Bam. E? Kam përse, kom së rrë. Tunde dy beku. A, Chimi? Motini, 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 motini. A, Chimi? Se s'kom në form, Chimi. A, Chimi? That's very rude, Rosa. Se s'kom në form, Chimi. Tunde dy beku? Se s'kom në form, Chimi. Se s'kom në form, Chimi. Se s'kom në form. Tunde dy beku? That's so rude, so rude. Do të të jasë familje. Që se kam formë qimi në sot? Do të bënë zemë. Ha? Që se kam formë qimi? E, më të lopë të jeni për budget, o! Do se një pagatë me Dionë, një lutë, më amante. E nga fa një të kalonë, I'm listening to you.
Ciao, mi esistente. Thank you.